50 orë, ngriu në luftonit për vendin tuaj. Artikulli i radhës në Washington Examiner e paraqit shtetin e Ramës si shtet mafios. Përpara 2 muajsh ju kam thënë që Washington Examiner kishte Rama si Noriega apo si Erdogan. Washington Examiner nuk është një medie e madhe siç është Washington Post, New York Times, të cilat janë media të majta. Është media e vogël, revistë mujore, por përfaqëson zërin konservator amerikan. Në kontaktet me Departamentin Amerikan të Shtetit, të gjitha ato që janë shkruar tek Washington Examiner njihen në detaje nga personat që mbulojnë Ballkanin Perëndimor dhe Shqipërinë. Natyrisht që ata të dërguar të Berishës që kanë pasur takime në departament e kanë mësuar këtë. Pra, diagnoza është bërë qartë nga Washington Examiner. Shtet mafioz i Ramës, shtet narkotrafikant i Ramës. A do t'i jap administrata e Trump liri qëndrimi Ramës? Unë nuk besoj. Rama ka filluar të negociojë pazarin e largimit të tij. E ndjen se ç'po ndodh në Bullgari dhe po i bie kështjella pikërisht nga korrupsioni madhor skajor në Bashkimin Evropian. Shpresat tek një figure përshtirë si Kushner duket se nuk kanë dhënë asgjë. E ka shitur dhe i përshtyri George Soros dhe djalë vajza e tij. Natyrisht, ai ka përdorur personin që ka shkruar parathënien tek libri i Kamalës, por nuk guxoi të vinte në 18 nëntor, edhe pse kishte prenotuar hotelin në New York. Fundi ka kohë që ka nisur. Fundi të tmerrshëm apo të tmerr pafund. Rama do të vendos vetë. Më shumë më pas në Fokus.